Kjo bim rigjeneron qeliza tuaja nga kokat e këmbët, lufton anemin, diabetin, artritin dhe ju zgjat jetën. Sot t'ju flasim për një bim e cila është treguar shumë e dobishme për të luftuar sëmundje si anemia, mëlçin, sëmundjet që lidhen me acidin urik dhe gjithashtu zvogëlon pasojat që lë stresin në trupin ton. Bomba ushqyese për të cilën po flasim është hithra. Fal përqindjes së lartë të klorofilit, hithra gjithashtu rregullon qarkullimin e gjakut, parandalon formimin e kolesterolit në muret e arterieve. Hithra favorizon eliminimin e lëngjeve të tepërta, toksinave dhe mbetjeve të trupit ton. Si ta përgatisim ekstraktin e hithrës? Ju duhen 3 lugë gjelle të thara hithre dhe 500 ml ujë. Fillimisht zjeni ujin dhe më pas hidhni gjethet e hithrës në një filxhan dhe sapo uji të ketë arritur pikën e vlimit, hidheni në filxhanin ku ndodhen gjethet. Lëreni të qëndrojë për 10 minuta. Filtrojeni dhe më pas konsumojeni.